Biznesin që e kishtë e marrë me qyra efektivi 24 vjeqari policisë e kishtë e në një ambient për të shkelur ligjin, ishveshur nga uniforma në rolin e biznesmenit, Redion Bello nga fshati Bajkaj i Delvinës e kishtë e pazar droge lokalin e ti, ndërtuar në bidet në qytetin e Sarandës, Secret Beach. Në fakt, sekretin e veprimtarisë së paliqme brenda biznesit e zbuluan kolegët e ti, Forcat operacionale të agjensisë së mbikëqyrjes policore ndërhyjnë mbrëmjen e së dielës në lokalin e plazhit, duke arrestuar në flagranc punonjësin e policisë kufitare të Sarandës. Operacionin e koduan La Sande e djela e fundit, si për të ironizuar fundjavën e fundit me drogë të policit Bello, tashmë në pranga. Si pas policis, lokali plajit, indërtuar me dru dhe me hapsir mbidet edhe për shes ishte marë thjesht për të kamufluar veprimtarin antiligjore të shpërndarjes të kanabisit. Në këtë veprimtari, polici bashkëpunonte me një 23 vjeqar, Sejdi Voçka, i cilu arrestua bashkëmet të në ambjentet e lokalit. Policia sekuestroj rreth 100 doza kanabisi, një automjet, 555 euro, 20 pound, dhe 20 mil lek. Të dy do të hetohen nga Prokuroria e Sarandës për veprat penale, prodhim dhe shqitja në arkotikeve, e kryher në bashkëpunim dhe mbajtje prodhim paleje e armëve dhe municionit. Vepra e dytë i referohet bashkëpuntorit të ti, djalit të mbushur me bluz blu të cilit ju gjetë një pistolet tip të të paleje dhe fishek.